Kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti bëri të ditur se në kuadrë të shënimit të 20 vjetorit të qlirimit të Prishtinës, do të ketë 20 aktivitetet të cilat do t'i kushtojnë komunës rreth 300.000 euro. Këto dyje yje të futbolit evropian kam pranuar që të organizojnë nga një skuadrë të yjeve, në njërë në anë do tjetë Graniti me yjet që i përzjedhin bashkë, në anën tjetë Rashica i Werder Bremenit, data është me 15 qershor në stadiumin e Prishtinës, po ashtu të hyrat nga biletat e shitura nga kjo loj do të shkojnë për bamirësi. I pari krye qytetit i rënditi të gjitha aktivitetet të cilat fillojnë me 1 qershor pikërisht në ditën e fëmijëve. Ku ka aktivitete për fëmi, për të rritur, do të organizojmë edhe për pensionist, do të ketë muzikë, sport, aktivitetet të tjera kulturore, vizatim, qikat e Prishtinës, murale, pra me të vërtet po e presim një muaj shumë të mirë. Kemi edhe sponsor të shumët të aktiviteteve të ndryshme, besoj që në fund do t'japim raportin e krejt kësaj. Në mesin e tëftuarve për 20 vjetorin e qlirimit janë ftuar edhe figura ndërkombëtare që kanë pasur rol të rëndësishëm për qlirimin e Kosovës 20 vjet më parë.